Pro Consulting në bashkëpunim me ATRC e Birn kanë implementuar për 6 muaj projektin Siguria dhe Shëndeti në Punë, i cili u financua nga Unioni Evropian. Ideja e këtij projekti është përmirësimi kushteve brenda sektorit të ndërtimit. Menaxheri i projektit Ardit Gashi tregoi se gjithë ky projekt ka përfshirë konsultime, debate me operatorë ekonomik, me të cilët u vënë në dukje ku janë sfidat e këtij sektori rreth sigurisë. Projekti Siguria në Punë dhe Drejta për Punë ka filluar prej muajit janar. Dhe përfundan sot, në fund të muajit korrik, është një projekt i financuar nga Unioni Evropian, i administruar prej ATRC-s dhe Birnit si partner, ndërsa na si Pro Consulting e kemi implementuar në komunën e Perizojt. Qëllimi i projektit ka qenë që ta kemi një target grup të grupeve të marginalizuara, ku i kemi zgjedhë konkretisht sektorin e ndërtimtarisë dhe kemi punu në fushën e sigurisë dhe shëndetit në punë. Kemi pos disa aktivitete që në një të monitoruhet se a është i aplikueshëm ligji për siguri dhe shëndet në punë dhe në komunën e Ferizajt. Kemi pos disa takime të rregullta dhe debate me operatorët ekonomik në sektorin ndërtimtarisë. Kemi bos disa vizita në vend punishte të ndryshme të këtyre kompanive të ndërtimit në Ferizaj. Kemi tentu që të kemi një bashkëpunim edhe me inspektoratin e punës si edhe me kuvendin komunal në Ferizaj, që fatkesish nuk kemi hasë në një bashkëpunim të mirëfillt ose në nivelin që kemi pas pritshmëri ose do të dënim. Kemi gjetë një bashkëpunim edhe për shoqërinë civile edhe për punëtorëve të ndryshëm të sektorit të ndërtimit. Në fokus i kemi pas lëndimet qoftë me fatalitet ose jo në këtë sektor në të kaluamën dhe se çfarë po bëhet dhe çfarë është bërë në rreth sigurisë dhe shëndetit në punë në Ferizaj. Pro Consulting në përfundim të këtij projekti ka nxjerrë edhe rekomandimet që do ju përcjellin institucioneve. Këto rekomandime përfshijnë kontrata, sigurim shëndetësor, ofrim të sinjalistikës, skele të standardizuara dhe jo vetëm. Qëllimi i këtij aktiviteti ka qenë që ata të përfitojnë ata, sidomos investitorët dhe punëtorët, për arsye sepse kjo është në të mirën e përgjithshme, sepse askush nuk dëshiron që punëtorët të lëndohen, qoftë nga mungesa e pajisjeve apo mungesa e sigurisë në vend punishte. Mirë po kemi hasur që trajnimet të cilat janë mbajtur dhe i kemi nga këto 10 rekomandime, kemi filluar nga kontrollet e performalizuara, mungesa dhe klasa më e ulët e sigurimit të shëndetit, duke ditur që lëndimet të cilat ndodhin në sektorin e ndërtimit janë trona, dhe duke ditur që sigurimi i cili bëhet për këta punëtorë është klasa më e dobët. Domethënë ai mundet në disa pagesa në vëllëshmërin, ja zërkën e shumë të fogët të bornave, tërto lëndime që të paracien, në se cilin objekt në dërtimor, paracien që do t'jen lëndime pothuaj se të rënda, lëndime të cilat kanë kostet lartë shërimet, mos të flasëm edhe për vdekje cilat pëndodhin. Prandaj edhe ka qenë në të mirën edhe investitorëve, ka qenë në të mirën edhe inspektoriatet, sepse kjo punë cila është e mbështetur jo rastësisht nga Bashkimi Evropian për arsye sepse mungesa e këtyre mjeteve, mungesa e pajisjeve, mungesa e trajnimeve, mungesa e vlerësimit të riskut, dhe në pothuajse të gjitha vend punitit ka mungu elaborat, ka mungu rëthimi vend punitis, ka mungu po themi për gjonat ma tjeshta për skelet, tashme shumë mirë që po përdurin skelet, mirë po definitivisht është jezëkën shumë nevojshme që këto skelet të standardizohet dhe të jetë një subjekt, të jetë dikush i cili standardizon këto, të jetë dikush i cili ende në Ferizaj nuk i kemi asë një kompani e cila mund të garantoj që këto skele mund të janë të përdorshme. Kujtojmë se në Ferizaj e jo vetëm për shkak të mungesës së sigurisë e kushteve adekuate janë humbur jetë njerëzish.